duke qënë se kemi hyrë në një periudhë të festave, bazuar në vlerësimin e riskut që sjellin rrumbullimet, shtimi i kontakteve, pas kësaj analize të situatës, kemi marrë disa vendime. Kemi vendosur kufizimin e lëvizjes së popullatës nga ora 20:30 deri në orën 6 të mëngjesit, duke filluar nga data 24 dhjetor deri në datën 4 janar. Përjashtim nga ky rregull bëhet për personat që duhet të lëvizin për emergjenca shëndetësore, motive pune apo nevoja të domosdoshme. Personat që lëvizin për arsye pune apo arsye të domosdoshme pajisen me autorizim përmes portalit Jellbenia. Prej datës 5 janar, kufizimi i lëvizjes rikthehet në orën 22 sipas specifikave që tashmë të gjithë njohim. Po ashtu, kemi marrë vendim kufizimin e aktivitetit të bareve të restoranteve, fast food-e, lokale që ofrojnë shërbim për klientët nga ora 20:30 deri në orën 6, duke filluar nga data 24 dhjetor deri në datë 4 janar, duke përjashtuar shërbimin në banesë, pra të delivery. Prej datës 5 janar, kufizimi i aktiviteteve të bareve dhe restoranteve rikthehet në orën 22.